Me ndushon, po është... është gjithmonë ofër kë. Për momentin është problem, po... Së është që nuk më ka shku mendja. Edhe pse një peni vetën ma... ma të sigurt në atë kuptimin të fotografia të dokumentimi. Se është një duhet me posë edhe guxim. Edhe kjo një pjesë që gjasë fillim se... Cilin nuk e komën e guximin halo, po për fotografi, për video dhe dokumentim të gorave, prej 2014-ës, tashmë prill buon 10 vjetë, pa ndërprej. Ka bon je me në i garus në makinë rëndom, jo. Apo je në një makinë ndoras edhe i ndjek garuasit që shfunksionat? Jo, asniherë, dhe nuk është e mundshme. Në garat malore, në Kosovë që zhvillohen, nuk lejohet me që jenë dy garus. Ato jenë ku jenë dy garus, është tjetër. Vetëm në disiplinë në rëllë. Po, në disa... Vetëm në rëllë janë. Vetëm kur bëhet.